Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. 5 ilaçe çudibërëse të gjyshes, provojini dhe rezultati do ju lërë pa fjalë. Aty ku hyn dielli nuk hyn mjeku, po si kur t'ju themi se aty ku hyn gjyshja, nuk ka vend as për diellin dhe as për mjekun. Kushdo që ka patur fatin të jetoj me gjyshe në shtëpi, përveç se ka marrë shumë nga dashuria e pamas që vetëm një gjyshe ditë të dhuroj, por ka përfituar edhe nga kujdesi i saj. Me siguri, shumë prej tyre i mbajnë mend akoma ilaçet e çuditshme me raki, uthull, që bënin gjyshet tona kur ishit me temperaturë. Në këtë artikull sot do t'ju prezantojmë 5 ilaçet e gjyshes që nuk dështojnë kurrë. Përdorni patate kur ju pickojnë mushkonjat. Kjo është gjëja më e pazakontë që mund t'ju kenë dëgjuar veshët së fundmi, por ky ilaç i gjyshes funksionon vërtet. Nëse ju pickojnë mushkonjat, nuk keni pse lyeni trupin me alkool. Mjafton që të vendosni një fetë patateje në lëkurë dhe shenja e pickimit do të zhduket me një herë. Vendosni hudhër për të qetësuar dhimbjen e dhëmbëve. Dhimbja e një dhëmbi të prishur, sidomos në orët e vona të natës, kur nuk keni asnjë mjekim në shtëpi, mundet që të kthehet në një makth të vërtet. Ndiqni këshillën e gjyshes, do me thënë, vendosni një thelpi hudhër në dhëmb për 7 deri në 10 minuta, dhe do të shpëtoni nga ky shqetësim. Përdorni lëkurë portokalli kur ju bllokohen hundët. Nëse e keni vënë re, shumë prej solucioneve nazale kanë në përmbajtjen e tyre shije portokalli. Pse të harxhoni para duke bler një të tillë ku fare mirë mund të zgjeni lëkura portokalli? Pasti të filtroni lëngun, hidheni në një shishe spray dhe përdoreni. Hani kos për të luftuar erën e keqe të gojës. Shumë njerëz të cilët flenë me gojë hapur natën nuk mund të mos vuajnë erën e keqe të gojës që ju vjen nga mëngjesi. Zgjidhja që do të duhet është një lukë kos esëll dhe bakteret e mira të këtij të fundit do të eliminojnë erën e keqe të mëngjesit. Kafshoni një laps për të pushuar dhimbjen e kokës. Shpeshherë na dhëmb koka, dhimbje e cila shkaktohet nga stresi, ankthi, lodhja apo përjetime të ndryshme emocionale. Por në vend që të përdorni medikamente të ndryshme qetësuese që sjellin efekte anësore, zgjidhja mundet që të jetë edhe më e thjeshtë. Duke vendosur një laps në mes të dhëmbëve, dhimbjet e kokës janë të lidhura dhe me muskuj dhe nofullat, dhe mbajtja e një lapsi në mes të dhëmbëve i ndihmon muskujt e nofullës që të relaksohen. Kura më e mirë është kjo recetë e gjyshes? Tani vjen koha për t'u rikthyer recetave të gjyshes. Në fakt, një asistent profesor në klinikën mjekësore në New York City thotë se ritualet që bëjmë të gjithë nuk kanë qenë bazë shkencore, por mundet të funksionojnë edhe pse beson të këto. Efekti që të sues natural është i arzakonëshëm. Një recetë latine, por e përhapur më vonë në të gjithë botën, është një kur naturale shumë e mirë që doktorët këshilojnë në kohën e ftohtë kur fillojnë virozat dhe kolla. Edhe pse ai këshilon që për çdo përdorim në shtëpi të kihet kujdes, nga shumë përbërës që mund të jenë burim mikrobesh ose infekcionesh, për kollën një kurë e thjeshtë dhe mjaft efektive është ajo e mjaltit me qep. Mjalt shtëpie dhe qep. Siç dihet, gjyshet e kanë këshilluar mjaltin sa herë që ju keni pasur probleme me fytin. Mjalti dhe qepa është një përzierje tradicionale nga Republika Dominikane. Një lloj shërupi që formohet nga lëngu i qepës dhe mjaltit, krijon bashkërisht një qetësim të fytit, si edhe pastrim të mukozës dhe të gëlbazës.
Mjalti është qetësues fyti, kështu që nëse e pi pa shoqërues, e shton në çaj apo edhe në përbërës të tjerë, do të reduktoj me njëherë kollën. Provojini dhe do të shikoni rezultatet me njëhershëm. Infeksionet, marja e vazhdueshme antibiotikëve, përdorimi i tepruar i kufjeve, dëgjimi i muzikës me volum të lartë, futja e ujit në vesh, munde që të shkaktoj dhimbje të forta dhe pse jo, nga ato dhimbje të rrezikshme për shëndetin. Përpara se të gjeni shpëtim tek ilaçet, provoni disa trajtime natyrale në kushte shtëpie të gjysheve tona. Kompresa të ngrohta, një mënyrë për të qetësuar dhimbjen e veshit, është aplikimi kompresave të ngrohta. Hudhër, hudhra ka veti antibakteriale që lufton çdo burim të infeksionit në veshin tuaj. Ju mund të shtypni disa thelpi hudhër, t'i vendosni në një copë të pastër dhe me të mbuloni veshin. Rrini shtrirë për 20 deri në 30 minuta. Vaj i pemës së çajit. Një tjetër kur natyrale është vaj i pemës së çajit. Fal vetive antibakteriale, antiseptike, antifungale dhe antiinflamatore që luftojnë burimin e dhimbjes së veshit. Gjithashtu mund të përzieni vajin e pemëve të çajit me vaj ulliri para se të hidhni disa pika në vesh. Lëngu i qepës. Lëngu i qepës është gjithashtu një kur shumë e mirë kundër dhimbjeve të veshit. Ajo që duhet të bëni është thjesht të merrni lëngun nga zjerja e cipës së qepës dhe të hidhni disa pika në veshin e sëmur. Receta e gjyshes për të pastruar mushkërit në vetëm 3 ditë. Nëse jeni duke kërkuar një recetë natyrale për të luftuar kollën, bronkitin dhe pneumoninë, mund të jeni të sigurt se keni gjetur një të shkëlqyer. Shurupi i qepës është një ilaç i vjetër në shtëpi që trajton me sukses probleme të ndryshme të frymëmarrjes. Në përbërjen e tij, substancat e nxjera nga qepa duken të përqendruara dhe kjo është ajo që e bën atë një antiinflamator dhe antiviral të fuqishëm natyral, i cili punon në një mënyrë efektive kundër kollës, gëlbazës, ngjyrjes së zërit, problemeve të fytit dhe gjithashtu mundet të përdoret për të ndihmuar në trajtimin e bronkitit dhe pneumonis. Prisni qepën në feta. Vendosni këto feta në një tenxhere të madhe duke rregulluar një fetë qep, një shtresë sheqeri kaf, një fetë tjetër qep dhe më pas sheqer kaf dhe kështu duke e përfunduar me një shtresë sheqeri. Mbuloni tenxherën për të shmangur praninë e milingonave dhe insekteve të tjera dhe lëreni atë të qëndroj brënda natës. Ditën tjetër ju do të gjeni gotën me një lëngë me ngjyrë mjalti dhe ky lëngë është shurupi. Doza është një lukë çaj shurup çdo 3 orë. Nëse ju apo dikush që njihni ka probleme me sëmundjen e bronkitit, atëherë kjo video është vendi i dur për ju, pasi që një gjyshe e ka zbuluar ilaçin natyral për të kuruar bronkitin, si dhe kollën tek fëmijët dhe tek të rriturit. Për të përgatitur këtë ju duhet një repkë e zezë dhe mjalt. Përgatitja. Së pari e pastroni repkën dhe e lini të thahet. Pastaj e prini pjesën poshtë dhe e bëni të qëndroj drejt. Pastaj e prini pjesën lartë e cila do t'ju duhet më vonë. Bëni një vrim në repkë dhe në të vendosni dy lugë gjelle mjalt për të mbushur gjysmën e vrimës. Në pjesën lartë të repkës e vendosni një kapak dhe e lini kështu gjatë gjithë natës. Këtë shurup e pini në mëngjes. Fëmijët dhe të rriturit janë të lejuar t'i pini deri në 5 lugë gjelle me këtë shurup para shujtave. Ky shurup natyral do t'ju shëroj nga kolla e vazhdueshme dhe bronkiti dhe gjithashtu do të heqë gëlbazën nga mushkërit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato.
Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.